Atëherë, në një pozicion të rinë studio, kolegu Agim Binaku. Sonë dhemi 2004, jo 2001. Mirë mama të ndërruar shikus, mirë sedat në emisionin 2001. Atëherë, sonte kemi panelin, pak më ndryshe për faktin se do të plasim më shumë për kryendeshën që u zhvillua në stadiumin Riza Lushta në Mitrovic dhe rikthen publikun, rikthen shpresën se futbolli i Kosovës, megjithatë, është i bukur. Lëni të prezentoj opinionistin Arsim Plepollin. Mirëmbrëma, mirëseri. Mirëmbrëma, mirëseri ti. Ke luajtur në Zheleznicar, ke luajtur në Olimpik, ke luajtur në Austri, ke luajtur në Iran, ke luajtur gjithandej në Shqipëri, në Maqedoni e kështu me radhë. Sonte në rolin e opinionistit kur është tabelën e klasifikimit në 5 pozitat e para, Fërnikëria, Valia, Trepça, 89, Prishtina, Llamkos, Kosova. Perceptimi yt është reale? Po mendoj se ky kampionat, kisha me thonë, është pak më interesant për mendimin tim sepse unë nuk po shoh favorit. Jemi mësu me po për shembull dhe marëm shembull në Kroaci Dinamo Zagrebit është favorit këtu, nuk kemi po deri me sot favorit krejt po luftojnë. Do të thotë se kemi ligën interesante, të fortë apo të dobët? Po e nivelizume, mendoj që nuk është shumë e fort, po është e nivelizume, po kemi lojtë pëlqyshme, sidomos sot derbi që ka qenë Trepça 89 me Prishtinën. Mendoj se këtu tash ekipa e fundit pe mund të parin. Ekipa e mesme pe mund të parin, kjo ka dhënë që nuk kemi favorit në ligën tonë. Nëse nuk e kemi të fort kampionatin, e kemi shumë interesant. Interesant, pa diskutim e kemi interesant. Mirë, faleminderit që e sonë të mene. Faleminderit. Vjen kryetrajneri i Prishtinës Bilbil Sokoli. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhë. Ka mundur Prishtina më shumë se 2-2? Është dashur të fitojë ndeshin, ka mund më shumë, por rjedha e lojës ka qenë asisoj që të dy ekipe kanë mund të fitojnë edhe kanë mund të mëpsu. Sidoqoftë jetë, unë jam i kënaqur me rezultatin. Në lojën ende jemi në kërkim më sipër. Më thuaj për ambientin në Riza Lushta, ishte i mirë sot? Ishte atmosferë shumë e mirë, shumë e mirë. Unë ndoshta kisha më përfituar prej rastit që t'i ftoj këta grupet e tifozëve, plisat dhe torcidat që tulin, që definitivisht ti ndërtojnë marrëdhëniet në bazat shnosha, sepse megjithatë Kosova ka nevojë për simpatizues, ka nevojë për raporte të mira, e dini çfarë po ndodh në rajon me tifozët. Ne nuk duhet. Unë për marrë si shemblë ndoshta në Macedoni, kur luin dy ekipe macedonese, asë një herë tifozet nuk ngatrohen apo nuk ofendohen ndërmjet veti, por vetëm kur luin ekipet shqiptare me ato macedonese, atërë mund të shofim ofendime. Dhe kjo delë se të tjertë nga kanë su, se si duhet me ofendu dhe këta e bojmë ndërmjet veti, që nuk duhet me ndodhë, kështu që shpesoj se sot kanë mungut plisat në stadiumin Riza Lushta dhe vërtet në atë atmosferë të mirë e vetëmja mangësi ka qenë mungesa e plisa. Mirë, faleminderit që jeson të mene, të ndërrua shikus, mene është edhe kryetrajneri Trepçës 89 Faredin Duraku. Faredin, mirëmbrëma, mirëse. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Po Trepçës 89, ka mundur më shumë se 2-2? Po shikoni, une do të cekje dhe do të falendroj publikun ku kanë tregu një atmosferë të mrekullueshme, sidomos edhe lojtarët e mi kanë treguar një angazhim maksimal, po sidomos pjesën e dytë ku ne ishim në çdo aspekt më mirë se Prishtina, ku besoj se Prishtina duhet të jetë e kënaqur me këtë pikë, sidomos po foli për pjesën e parë, mirë, po për pjesën e dytë ku kem pasur 3 raste 100%, sidomos me hyrjen e Baliçit, ku Baliçi ka ndryshuar gjithçka në taborin ton dhe une duhet të them se duhet me qenë Prishtina shumë e kënaqur që e morr pikën. Dhe besoj se kemi treguar një angazhim, besoj që një lojë dinamike, atraktive ka qenë nga dy anë, po sidomos loja jonë ka qenë e mrekullueshme në pjesën e dytë. Si ndodhe që Baliçi ty në lojë, ishte presioni publikut, ishte dileme ytja? Jo, unë e kom vendosë para loja t'i epi rastin Berat Hysenit, i cili e dina që është një gol shenus, i cili ka luajtur edhe në Prishtinë, i dim kvalitetet e tina, dhe aty i dhash një 10% ma te për Beratit, mirë po ashtut nuk dul, ku Baliçi të regoj karakterin e vetë dhe në ndimoj shumë dhe golin e dytë, aj, mirë po ka qenë një lojtar shumë për neve. Mirë, prajnë që jeson të mene. Të ndërrua shikus me ne është edhe analisi për qështë të referimit Ismail Kosumi. Mirë mama, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Më thuj për ndeshën derbi, qëfar nivelli ka qenë referimi? Në fokus kemi gjyqtarin kryesor. Ka katër? Normal, është... Qështë e normal? Jo, normal, mu i të zemë, adim pëse është normal, se kur një shikushmëri... Një shakabar. Një, po, une gjithmonë jam aty që me bisedu. Një grupë i tifozve, jashtë zakonisht nivel duhur e cilë asë një herë nuk është pa pe minutit parë dhe fund një shame, po të qa, një lojë jashtë zakonisht e mirë, korekt e mrena, edhe normal një gjykim jashtë zakonisht e mirë,
Atëherë rumbullaksohet edhe është veçërshia për mitore, cila për shembull. Nuk është vetëm në ndeshjen Trepsha dhe Prishtina që vlerësohet gjyqtari kryesor me katësh, ka edhe në takimet e tjera. Dhe kjo javë rumbullakson nivelin e mirë të referimit me po i kem gjykuar bazë normal. Bazë të asaj janë dy derbi që kanë qenë Trepsha dhe Dhënon Prishtina dhe Besa Feronikli, janë edhe unë e thëmë që gjithë mund derbi është edhe ajo në fund cilë të luftojnë për eksistense, Drita dhe Trepsha kanë qenë dy ekipe cilë kanë luftu për tri pikshin shumë të fort, edhe këtu janë tri katëshin cilat me mirë. Mirë, ne gjithë mund po flasim, duke menduar se tifozet ose dëshamiret e emisionit 2000 i din rezultatet, për me gjitha të i themi rezultatet e javës e 4-9 të Raiffeisen Superligës e Kosovës futbol. Pra, Istogu Llamkos Kosova ditën e premte 1-2, po e shikoni fitoren e parë si mysafiret e kampionit aktual. Hajvalia Vllaznimi 1-0, Drenica Feriza e po ashtu 1-0, Drita Trepsha 0-0, Trepsha 89 Prishtina në kryendeshje 2-2, ndeshje derbi dhe e fortë edhe në Pej, Besa dhe Feronikeli 1-1. Në tabel, kryeson Feronikeli me 26 pik, në vendin e dytë është Hajvalia me 24, Trepsha 89 është treta me 23, sa ka dhe Prishtina në pozitën e 4, vjen Llamkos Kosova në pozitën e 5, ka 21 pik, Drenica është 6 me 20, po aq pik ka dhe Besa në pozitën e 7. Vllaznimi është i teti me 16 pik, Istogu në vendin e 9 ka 15, Trepsha 10 ka 13 pik, sa ka dhe Drita në pozitën e parafundit, Ferizaj mbyll rënditjen me 12 pik. Atëherë të nderuar shikues, shohim në fakt ndjekim raportin nga kryendeshja që u zhvillua në stadiumin Riza Lushta për të debatuar lidhur me këtë takim. Bajram Shala. Nëse ka një ndeshje të kompletuar dhe me të gjitha aspektet pozitive në vjeshtën e si vjetme të futbollit e Kosovës, atëherë definitivisht ajo është përballja e kësaj xhiroje ndërmjet Trepçes 89 e Prishtinës që u zhvillua në Riza Lushta të Mitrovicës. Publik i mjaftueshëm dhe më korrekt se çdo herë tjetër në përkraje të ekipit vendas. Të dyja ekipet vinin në këtë ballafaqim pas një forme relativisht të mirë, kurse ambicet përfitore ishin të dyanshme. Vendasit shpërthyen në fest që në fillim të takimit kur Rion Musaj me këtë goditje nga distanca, mbosht i mushicën për e përsin 1-0 të tete dhe mundshit që ish në minutën e dytë. Mirë po goli i hershëm si ku ndikoj që Trepsha të dhe të nëndë të tërhiqej pak sa prapa, kurse Prishtina nga dal njëse të marrë iniciativën dhe me lojtë të shpejt rezikoj portën e mangjollit. Pas disa gjusë me rasteve, Prishtina i arriti barazimin e minutën e 16. Në një rivënje nga këndi, sulmuesi i shpejt Liridon Latifi u përvoll bukur në mesin e disa mbrojtësve vendas dhe me kokë shënoi për një ne. Prishtina vazhdoi të kontrollonte të lojën, por 89 shqipati edhe dy raste të mira për të shënuar golin e epërsisë. Në minutën e 21, Blerand Kurtishaj depërtoi dhe gjuajti bukur, por edhe më bukur reagoi Mushica që priti goditjen e tij. Vetëm 2 minuta më vonë, Rom Broja gjuajti nga distanca, por sërish Mushica priti, ndonë se jo me sigurit e pjot. Në minutën e 29, Prishtina e arriti golin e epërsisë. I shpejti Liridon Latifi shfrytëzoi mirë një pasim të sakt dhe mjaft bukur realizoi për 1-2. Loja e bukur vazhdoi edhe në 15 minuta deri në fund të pjesës së parë. Trepsha 89 u horvat në disa situata për të barazuar, por pa sukses, kështu që kjo pjesë lojë mbyll me rezultatin 1-2. Me të filluar pjesa e dytë, vendasit u versolën drejt portës së mysafirëve, që pas 20 sekonda shtetët nën shepati mundësi në partë mirë, por gjuajtja e potokut nuk ishte shumë e saktë. Ofanziva e Trepsës shtetët nën të vazhdoj, dhe në rast të mirë në minutën e 54 ishte Rom Broja, por gjuajtja e tij përfundoi jashtë. Në anën tjetër, Prishtina nëpërmjet kundërsulmeve shfaqi rrezikshëm para portës së Mangjollit, mirë po pa konkretizimin e duhur.
Ndërkohë, 89-shin e loj u aktivizua edhe Emin Baliqi, që u kërkua gjatë nga publiku. Pikërisht Baliqi në minutën e 63 realizoi golin e barazimit, kur me këtë parabol në poshtë i Mushicën, që mund të reagonte shumë më mirë. Pas barazimit, vendasit u motivuan edhe më shumë duke e kërkuar edhe fitoren dhe duke krijuar disa raste. Në minutën e 70, Baliqi ndali bukur një tok për Argent Mustafën, por gjuajtja e tij e fortë përfundoi pak jashtë portës. Vetëm një minutë më vonë, 89-shi ishte sërish afër shënimit. Një vonesë e portierit Mushica u shfrytëzua nga Kurtishaj që e devijoi topin, por në fund ndërhyri Ramadani, i cili largoi topin pak para se të futej në portë. Rasti më i mirë për Trepçen 89 erdhi në minutën e 82. Argent Mustafa shfrytëzoi bukur gabimin e repartit defanziv të Prishtinës dhe doli i vetëm përballë Mushicës. Por kur të gjithë presnin që ai të shënonte, goditja e tij ishte shumë e dobët dhe larg prej të qenit të rrezikshme. Në 10 minutat e fundit, pavarësisht ngulmimit të vendasve për të shënuar golin e fitores, një qëllim i tij nuk u arrit. Kështu që takimi u mbyll me rezultat të barabartë, me sportivitet të plot, kurse futbolistët e të dyja skuadrave u pajtuan se të dyja ekipet mund të arrinin fitore, ndërkaq barazimi u cilësua si epilogu më i real i kësaj ndeshjeje, që mbase mund të cilësohet si një prej më të mirave në pjesën e deritanishme të garave. Mendoj se kjo lojë ka qenë e vështirë për dy palët. Mendoj se epilogu real kishte me qenë barazimi për dy ekipat, mendoj se u konë një lojë fair dhe ja ka lejt u konë një derbi vërtet. Mendoj që lojë një tjera ka me tërgu futbol në matë mire dhe pikat. Shumë kena bo barazimin, nështë atë ka me konë një fundit këj barazim, mendoj mu me fitore me vazhdu. Ibrahim, dy kthesa në rezultat, 4 gola të shënuar shumë rast, a mund konsiderohet si një prej lojëve më të mira në pjesën vjeshtore të kampionatit tek ne? Mendoj se ka qenë një ndër lojnat më të mira, ka qenë fair sporti edhe korrekte, edhe ka qenë lojë dhe me të vërtet një derbi mirë. Po normal, kundër Prishtinës i nga pregatitim, do më thonë, jashtëzakonisht mirë, si që cekë edhe të fillim starti ke jashtëzakonisht i mirë ndaj neve, po dy gabime, do më thonë, mbrojtje nga kushtun me barazim. Në pjesën e dytë, unë mendoj që dominum totalisht, ku edhe arritëm barazimin, po fati nuk e deshi, kështu që unë mendoj që nështë edhe barazimi do të ishe edhe real. Kthesa në rezultat, rastet shumë të për të dyja skuadrat, sidomos për skuadrën e ju i publik, shumë korrekte dhe numërët shumë, a mund të konsiderohet si një prej ndeshjeve më të mira në vjeshtën e futbollit të Kosovës? Unë mendoj që po, gjithmonë Trepça të thonon edhe Prishtina kanë qu kurreshën, do me thonë mes tifozirisë, si në Mitrovica, ashtu edhe në Prishtinë, që që unë mendoj që kanë qenë një derbi jashtë dhe ku nishtë i mirë dhe shpresoj që më thonë në lojtë ashme të arrim rezultate pozitive. Paspori, kësha pos dëshirë me i falimderu Trepçën në 89 për një mikëpritje mjaft mirë. Pastaj shumë një gol shumë herët, mendoj që në bazë golit dominum lojnë, kemi mujtë me shënua dhe gol atje në pjesën e parë. Mendoj që pjesën e parë ka qenë shumë më mirë nga ona jonë, kurse pjesën e dytë, si kurse nga rezultatin, ndoshta Roma e pa nga loja, shumë një gol, pastaj mendoj që në të dy anë patëm raste, ose na, ose Trepça me fitu në deshën, me gjitha të mendoj që rezultati barabartë ishte i drejtë. Driton e the edhe vetë mikëpritje në mjashtë zakonisht e mire, Trepçe 89 të loj me kthesa në rezultat, futboli bukur, a mund konsiderohet si një për ndeshjeve më të mira nëse jo më e mira në vjeshtën e këti kampionati? Unë kumë cikë edhe para ndeshjes dhe më onë kumë thonë për gazeta që nëse pa morë para s'ky shku shka me fitu spektaklis më nga në kur kur lujnë ana me Prishtina me Trepçe dhe më onë, mendoj që sëtë ka fitu futbolli Kosovës, sepse ta tifozë që janon mendej që në knasë me ndeshën që i këna bo prej dy palve, normalisht edhe ata kanë posë qef mi marë 3 pike dhe na, po kështu është futbol. Mendej që nuk mjaftu në ato dy gollat e mija, pasi që nuk kishëm shumë të përqendru në fazën defanzive, para ta dhe dollëm vetëm me një pikë nga Mitrovica, mendej që ka qenë një loj fair dhe korrekte, dhe më thonë, lojtarët në kam prit mjaft mirë, gjithashtu dhe kërësia klubit, imi të knoqen me këtë pritje. Gjithon, pritje e mirë, shumë golla, shumë raste, a ishte një prindeshe më të mirë në sezonin në vjeshtor? Po, mendoj që ishte një loj shumë e mirë, nga dy palët, ishin dyat barabarta, mendoj një loj shumë e mirë. Si ka jo puna, të djelen nuk fitoj asë kush? Tri barazime. Nuk po mirë me lutë të djelen. Ose nuk fitoj asë kush, ose fituan gjithë nga pak? Gjithë nga pak, mirë. 2-2, pam kronikën e Bajramit. E të lutëm një koment shkurtër, kësaj që u tha.
Çka e karakterizoi këtë ndesh? Po sa re luhet Trepça 89 apo Trepça e vjetër me Prishtinën, gjithmonë llogaritet se një lojë shumë e vlera dhe derbi. Sipas rasteve që po shepom, një lojë kisha me thonë me dy pjesë. Prishtina pjesën e parë më duk si ma dominusën, ndërson dytën Trepça si mbas rasteve ishte më e mirë. Po kur të shojmë epilogin real, mendoj që është një rezultat real. Mirë, thuat atje në raport se Prishtina ishte ma shumë e përqendruar në kundërshtëpritje. Pjesën e dy si domës. Po me siguri këtu ma miri din trenerat që shion marrë vesh aty në gjveshtore, me siguri e shojnë ku janë gabimet të kundërshtarit edhe e shojnë se ku mujnë me depërtu ma letë për me dënu kundërshtarit. Unë mendoj se loja ka qenë shumë e mirë, atmosfera shumë e mirë. Kisha pas dëshirë me pas shumë lojë kësi, derbit këtë, me pas që këshmëri, kisha dosh me lasdru të dy pol të tifozërisë që kanë qenë shumë korekt dhe ferë, vetëm kështu mujna me shku për para, vetëm kështu mujna me arritë që më spajtojme ne me një lojë, se me një lojë mujna me lujt edhe me Bayernin, po në kontinuitet na nuk mujna me lujt lojë shumë matë mëja. Kështu që unë mendoj ekipe so matë forta, lojë so matë forta edhe kualitet e rritet so matë lartë. Mirë, Bilbil, qëka ndryshoj Prishtina në pjesën e dytë, ata që se kishtë në parën ose ku i patë gabimet që i botë në parët dhe në pjesën e dytë u përmirësut? Jo, Prishtina nuk ka ndryshu shumë në strategjinë, edhe në pjesën e dytë u murëm vesh që bëjmë presion të lujmë me një mbrojtje ma agresive në pjesën e kundërshtarit, por vetë fakti se rezultatët ishte në favor tonin, lojtarët njësi u tërhoqen për kundra saj që u morën vesh që mbrojtja jonë. Pse ndo kjo, pse ndo, se kemi të gjuvlesinit e tila dhe të trajner tjertë të tërhoqen pa ju ko? Zakonisht kë presion psikik e bon që lojtarët të tërhiqen, do të mungese një karakterit matë fort i këtune ndeshjeve matë më dha që i përmende arsimi, e bojnë që ekipi ndoshta kërkon me mbrojtje të arri derit e rezultati, po edhe gjatë kësaj periude na kemi pas disa kundërsulme, unë nuk deshta me përmende me që kemi përfaqësusin për arbitrë, për referim. Unë Prishtina nuk është të knaqën me arbitrimin e arbitri tansor Bujar Selime, sepse ka ndërprejt disa akcione në momentet vendimtare, dhe të atërë kur ne është dashtë në dheq, me shënu golin e tret, ka ndërprej akcionën, po shpesoj që ndoshta do të shifim. Po, do të bëjmë analizë. është dëmtim i rëndë, po si do që tjetë, edhe gabimet e arbitrave jenë pjesë e derbit, ajo nuk asë që duhet tash të akcentohet, por si do që tjetë tash, në këtë periud na kemi ndërtu shumë kundërsulme të ndërtuar a mire dhe të rëzikshme, por nuk kemi arrit, po them, na kemi... Por violinë e parë doli Latifi. Si? Violinë e parë së doli Latifi. Ka ishte këtë futbolist në ndeshet ma ershme? Shqyqoni, në ndeshet derbe gjithmonë del edhe dikush shënon kjo, unë mendoj se Latifi ka tregu një loj shumë cilësore, por... Unë jam gjithmonë adhurusi asaj që quhet lojë kolektive dhe merita për këtë rezultat kanë të gjithë lojtarë, sepse vërtet u angazhuan mjaft, por a kemi bo gabime, kemi bo shumë gabime dhe ato duhet me i përmirësu. Pa. Faredin, ta kesh rezultatin e favorshëm 2-1, në pjesën e dytë, që ka ndodhe që ra ritmi që nuk shkove në fitore? Po shikojmë mas pjesës parë ku Prishtina ishë në avantaj 2-1, ne atë pushim 15 minut që e shfrizum mënyrë maksimale, ku ne ju dhash kurajo lojtarve të mi, dhe të thotë ku ata e tregun karakterin e tynve të vërtet, ku dullim në pjesën e parë, pjesën e dytë, ku edhe në pjesën e parë u paset i patëm 3 rastet të mrekulushme, mirë po futbol e ko, dullim ku edhe fillum të luim njëjt atë ritëm me një dinamik, me një angazhim, me një agresivitet dhe fillum ashtu të bëm edhe disa drime të qiluara, e sidomos të Baliqi, ku Baliqi gjithë shka të regoj karakterin e vetë, është lojtari madhë hala pa marë parasysh, ku gjithë shka unë varë për i Baliqit dhe edhe shenoj gol, dhe ne non-stop ishim në
në një loj ofanzive ku nuk e lejon Prishtinën gjysën të kaloj. Normal ke mujtur aty edhe të marrim gol, mirë po u pa edhe 3-4 raste 100% tona. A ka ndiku presionin sepse u tha që kjo ndeshje do të jetë përcaktuese mbas edhe titullit të kampionit vjeshtës? Po unë nuk mund të them se lojtarët. Se janë dy xhiro deri në fund të. Ashtu lojtarët janë lojtarët e mi, falenderojnë një karakteri të lartë ku ne jemi të punuar në atë aspektin psikologjik, më tepër që koncentrimi dhe disciplina të jetë gjatë tërë 90 minutave. E pam në pjesën e parë ku koncentrimi jonë ke ra edhe pe i dy gabimeve tona i murëm gol. Për ndryshe në pjesën e dytë, unë i përgëzova, ju dhash kurajo dhe ai koncentrim, ajo disciplin ishte në nivel të lartë në pjesën e dytë dhe ku mendoj se ka qenë, po mendoj se shumë letë Prishtina ka mujtë të pësoj me 3 gola së pak. Mirë, karshi Prishtines. Prishtina gjithmonë e ka shumë ma fështirë jashtë kur lunë, sepse atje mobilizohet edhe publiku, mobilizohet edhe skuadra dhe gjithë e tjerë mobilizohet, për ta mundur një Prishtinë. Që në qësë si është knasi kur e mund një Prishtinë. Po Trepça, e ka këtë problem kur del jashtë apo lunë në Malishë? Jo, pa në i kërkesë madhe për shama. Ne jemi të punu në të aspekt ku Trepçe atë mentalitet fitus nuk e ka pas. Sidomos une kur kom ardhë në Trepçe, jom duke punu këtë nivel që mos të bojmë dalimin e asaj fushës mrena apo jashtë. Dhe atë sukses gradualisht jemi duke përmisuar dhe peshojmë që Trepçe një kohë të gjatë nuk ka umbur edhe jashtë. Dhe të thotë gradualisht do të punujme edhe ma tepër që Trepçe të del me atë mentalitet fitus pa marë parasysh si venda, si misafir. Do da për kjo punar Balisit sot sikur u komplikua pak ma shumë edhe Mitrovic. Fakt nuk është hera parë që a e njësë ndeshen prej bankës rezervistëve, hynë edhe e ndryshon paka shumë rjedhën e lojës e 89 qëtë ka ndohë dhe disa gjiro më herët. A e përdor një qëllimisht si një gjoker për ta inkuadruar, si atu për ta inkuadruar në pjesën minutat e fundit ndeshes, apo pse a e nuk është startuës, sepse është bërë njavëzhurë. Do të thotë që ashtu, do me thonë, mirë po kjo ka ndodhë rasisht, do të thotë sot, ku ne rasti kina dhonë Beratit, ku i dim kvalitetina, mirë po nuk dule ashtu, Baliqe të regoj karakterin e vetë dhe besoj se matutje, une i përgëzoj ata lojtarë që u të regojnë që hinë, do me thonë, lojtari rezervë duhet të jetë gjithmonë maj mirë se ajë që luanë. Mirë, na e pamë kronike, për e kemi parë dhe një pjesë të madhët të vetë këti materiali që kemi shikuar dhe kanë qenë përgatitur për të bërë një analizë të tjilë. Dhe pamë të Trepça, ajo që më le përshtypje, aksionet, pasimet e shkurtra. Po ne kemi... Të tila i ka dhe në mes fush Prishtina, por kur e kalon, gjysmen nuk i ka të tila. Po shikoni, une si trener, kom su pej trenera të mlaj, do me thonë aji formimi i tre kanësheve, do me thonë e kimi formimi i tre kanësheve, formimi në anën e kundrët edhe formimi spontan, do me thonë gjithmonë kërkoj në gjdo pjesë të fushës të formohon tre kanësheve, do me thonë të kemë 2-3 zgjidhje, do me thonë ajo është të na shumë e mirë, ku gjithmonë një lojtar jo një ka minimum 2 zgjidhje, do me thonë kvaliteti ti është nivel të lartë, e mos tom 3 zgjidhje atëherë është gjithmonë lojtari jonë për atë arsye se Trepça luan mirë edhe formon të rekanshe në gjdo pjesë. Ajo është edhe bukur për sy, a? Po, edhe po menoj që do të vazhdojnë a këtë radit të luajmë, po nevojitë gjithmonë në kontinuitet. Mirë, te Prishtina, te Prishtina në zhvillot një luaj shumë me disiplinushme, shumë me strikte që shme thamë. Apo është ajo bindje, kemi pasë, se cilje e ka futbolistin në veshgim? Rallë që mund t'i shpangët në njës. Në pjesën më të madhe... A zbuleve pak, zbuleve pak, që shumë Prishtina. Në pjesën më të madhe të takimit, unë mendoj që kemi qenë të qetë në kontrolin e topit edhe të hapsirës, si dhe mësë në pjesën e parë. A i golin në minutën e dytë është vërtet dezorienton në strategji dhe unë mendoj që vërtet kemi të regu në atë pjesë një karakter të mirë të filozofisë tonë të ndërtimit lojës edhe kemi arritë që të rikëthejmë rezultatin edhe lojën. A e kemë bri lojën, a e nivelin e lojës, ato që e ke aspiru? Jo, duhet publikisht me pranu se në për një pjesë të madhe të klubeve atë që kom arritë për 2 muj, këtu nuk muj për 5 muj ditë edhe duhet me pranu që përshko në fështirë, po... Arsujet jënë të shumë, njëna prej arsujetave është se
Prishtina ka pas një filozofi të vetë në 10 vjetë të fundit, edhe ajo ka qenë ngjashme për afërt me shumicën e trajnerëve që kanë punu, si duke tonë kom kërku krejtësisht diçka tjetër, edhe kjo këto e në vështirësi. Një pjesë e madhe... Si de Barcelona, pak, ha? Një pjesë e madhe, jo, ja, jo. Një pjesë e madhe e futbolistëve janë që... Pjesa e madhe, 90% futbolistëve janë të cilët une i kom taku aty për aty. Kemi sjell edhe disa futbolistë. Për shembull, sot kanë mungu Azem Ahmeti, ka mungu Shdrella, janë futbolist shumë cilësor, Zogjani është inkuadru, sepse pas lëndimit dhe pas ndëshkimeve Viktor Kuka, po unë, po them, po e pranoj publikisht, po e plikisht, po e pranoj. Me këtë investimeve që bohen në futbolin e Kosovës, mund të ngritet cilësia? Po flasim qovë Prishtinë, qovë... Investime që bohen, nuk mjafton vetëm investime në... Jo, në infrastruktura. Edhe në infrastrukturë duhet pa tjetër. Derisa në tribuna nuk ka së paku 5.000 ulset mira, derisa... Çdo klub nuk e ka fushën ndihmëse, derisa çdo klubi nuk e ka sallën e fitnessit, derisa çdo klubi nuk e ka medicinën sportive pran fushës ku ushtron në pjesë e infrastrukturës, unë mendoj se nuk mund të presim rezultate shumë të mëdha, po edhe këto që janë, unë mendoj se është bërë një hap përpara, po kjo nuk mjafton. Pozita të tjera kanë qenë edhe shumë shtete për rreth të Kosovës, po e marim edhe Macedonin, po e marim edhe pse jo, dhe Malin e Zi, Dediku dhe Serbia, po e shojmë që është e lotë futbol tani paka shumë edhe Bosnia ka pas problemet të tila. Unë përmendoj, zhidi e mirë është që të vihen disa standardet. Për shembull, Federata e Futbol të Kosovës duhet me kushte. Në vitin 2016, çdo ekip duhet me pas fushën, ndimse duhet me pas edhe 5.000 ulse me standardet. Ma, mesin dy ekipe, dy kryve. Jo, unë mendoj se kjo mund të arrijet. Mund të arrijet. Fusha ndimse, çdo ekip mundet me... Oshë problem, na po e shojmë një fushë që pranohet me defekte të mëdha. Po, a dini... Ato do të vinë kriteret, ha? Do të vinë kriteret. Unë mendoj pajtona me profën që fusha e kushte do të me qenë pa tjetër. Cilësia e futbolit Kosovës mund ngrit, s'pakti ne do të me marrë lojtar nga Macedonia, do të me marrë nga Bosna, do të nga Malezi, pse jo dhe nga Shqipria. Po jo, do të me bo konkurencen për me këtë publikur. Qikoni, Prishtinë se ikin 4-5, Trepçe se ikin 4-5. Po është mentaliteti edhe kushtet për momentin që kemi na normal që ikin, edhe do të me ika ta futbolist, për të armën e tyre ma ndryshme. Një futbolist e na në Kosovë e ka pagën minimale, mund të thënë 300 euro. Shqipnia i afron... Jo minimale, mesatare. Okej, mesatare. Shqipnia në qëtë se afron 1500, na vesh do të me shty për para adjallë, jo me stangu. Pse na mështimorim, për shambull, lojtarët rezervë Shqipërisë apo lojtarët e Bosnës, të morim shambull basketin, edhe basketin nuk është i pranum plëtsesh. Ne, deri sa nuk morim... Një problem tjetër është. Deri sa nuk morim, ka 2-3 lojtarë. Lojtarë plasi... Në basketbolo ndryshë, atje marim trajner ma shumë. Po edhe lojtarë. Po mirë, me lojtarë... Po këtu asni trener të hujnë me këtë. Po qështër sport shumë e lirë. Po shumë shtirë është me gjithë trener kualitet në këto kushte. Mos gabohemi na me thonë, për morim një trener shumë të fort marrë këtu. Kur të shetë qëtësin e futbolin, që se i thot veti trener, ajë nuk vjen këtu. E kemi pas rastin e Prishtinës, ajë Gjermani që ke. Ku ka qenë ajë trener? Ka qenë Ligat 4-ta, regionale. Kosova nuk vun për trener, Kosova vun për infrastrukturë, ajo është pjesë kryesore. Ajo pjesë... Për investime, për gjësështë. Fusha ku është rilu sot në Desha Derbi, për të fush ku edhe ushtrohet, ku edhe luhet. Ne duhet me pas fusha në nimse, ajo është pjesë kryesore nëse të shrojmë me pas në bëmë cilësor. Nese, nuk po mund të prodhojmë diçka të mirë, atër fakt, po prodhojmë deri diku edhe gjyqtarë, sepse vjetë për vjetë po dalin do të ri, po ndrohet generata, po vinë, po shkojnë, diçka po bohet, aty nuk kemi marrë nga jashtë, dhe nuk ka nevojë ismanë të mduket, ha? Momentalisht, tash për tash nuk ka nevojë, se jem duke shyre edhe në kufit të më bra, për shumë si në Macedonia dhe në Shqipënia, sene, unë e mujë me thonë si apsur... Duhet shikoj pak tutje, ka Evropa, jo ka Balkani. Po e kemë në disa tri cilë, duhet me pënua dhe ma shumë me ta, normal duhet me organizua dhe disa seminare të UEFA. Të këthemi rasteve kontestuse, të shojmë se si jenë vlerësuar në ratë parë gjyqtarët në ndeshin e sot me Trepçe dhe Prishtina, Besfort Kosumi 4-she, Bujar Selimaj 3-gjysmë, Jakup Musoli 3-gjysmë, i 4-ti ka qenë Gramos Shalja, kurse kontrolor ka qenë Afrim Haliti. Qka mund të diskutohet në këtë ndeshje? Ka shumë raste apo? Tu i kemë 3-4 raste, por në baza saj që a tha... A 3-4?
4 raste janë. Ma shumë. 3, 4, më dojmë 5 raste. 5 raste. Cilat për shumë, une mund të thonë se profesori tha që janë 3-4 raste që janë damtum. Unë nuk mujta bashkë me kolegën e u Bajramën që... Mare, ju të dyta kemi të bërë një shka. Ju i një botë 2-1. Ju i një botë 2-1, kunder me e? Na jena botë 2-2. Nuk e kia po i gjeni ta mëna. Na jemë 2-2 edhe 2-2, kina me shku dhe në fundë, se që ashtu. Ate që ka muj me gjetë, e qesë me dhe me sasë. Ate ma i në anash. Zë që ka qenë diskutat. Ma i në anash. Qkoj me rastin e partë, lutin. Bajrami ka qenë prezent edhe në luaj edhe në është një rast i parë, cili për shkak është një start mbrapa, një karton i verdhë që edhe lojtari i Prishtinës e ka pranuar me drejtë, është kartoni për karton. Po, e ka pranuar, po ky ka bënë. Është karton i verdhë, është karton se është ndërhyrja është për karton i verdhë mbrapa. Është rast i diskutabil që kërkojnë penallti edhe të nënçi. Tu të zënoshi kërkon penalti, po nuk ka lidhje me... Ja, mundet në qëfëse, mund me këthy me lup... Tani e shë... E shifëm se aji në gjip, apo në... E kemi Bardicin... Edhe do të në ndimoj, këtu se rrasë për shqit, mjaftë... Përshka këtë opinionit edhe dashamirve të futbolit, e këthejm, edhe e shofim... Ja, është... Mirë tash, një shumë bukur, për tiri sa shkone ju, tash të pysë Faredinin. Faredin, qka ke mendu në moment? A ka qenë penalti? Po, unë e komendu në atë moment se më konë anën e kunder, do më bëdhone, se kom pa faktikisht a autora, a pjesën e përme, unë e komendu që është penalti, duke pa kurtishën e cili ka qenë koma në anën e kunder, do të qekë tu, kom qenë në mënyrë diagonale, po, kom qenë edhe kom reagu si penalti. Kur të shofë, kraho, po, është gjokës, dhe shofë të që... Ta një letë me kërë? Jo, unë e kom pa me njerë që... Ti e ke pas pa. Unë e kom qenë diagonale që dhe kom zaku. Pa mirë, këse në të mundshme, se aty për aty vendosin. Pra ndaj gjyqtare e ka mas fështivi. Shkoj më tutje. Për, shka kërkohet? Ashtë një rastu, cilën për shamu, do ju thëmë që gjyqtare ka qenë, nuk ka qenë ofër atim, por e vrenë se ka lujt e shefni me dorë, e ka shty topin për para dhe normal që ka referu dorë. Pare din? Se në vrapim ka qenë aty që nuk ka qenë ajo qëllimi, që ashtu dora e palume, se në hap ka qenë, nuk ka qenë, balansi i lojtarit nuk ka qenë. Kërë tash për të më të gatë, që shikoni këtu, kjo është dueli, momenti kësisoj, cili është mes dy lojtarit edhe shtyn me dorë topin, e shtyn topin edhe dy lojtarit për shamë i ndalë, faktikisht këtu, që se dy lojtarit e shumë që përlu me dorë, kjo e percepcioni i... Une taj se ka qenë pjesën, do me dhënë topi është palu këtu në pjesën. Une këmë qenë sene, po unë kërë këmë qenë me dorë. Pak e ka ndimu edhe mirë. Shkoj ma tu. është dora. Mirë. Po, kjo është të qartë. Po, mirë, kjo është të qartë, pa edhe në Evropë shojmë si që nuk e bënë penalti në një herë. Jo, penalti, e. Po, me dhe... E, kjo diskutat situata që... Që kjo, një ndër ato që thotë profesori 3-4 ashtë në kandoral... Kjo është direkt në rezultat në ndikim. Që është rezultati 2-1... Këtu s'ka lidhe me offside. Kjo s'ka lidhe... Kjo edhe është direkt gol. Kjo është rasti 100%. Për këte nuk vlerësohet. Qëllë e që batu të filmi? A, kishë mujtë me dhe në gol, Bilbir? Shumë e qartë është, shumë e qartë. Ja, shiqoni. A mundet, as mundet? Qërë për tjeri ku e ka... Kjo kja kaloi... Oshë mërësi që ndalë keqë. Kjo direkt në rezultat ka ndiku. Ja, direkt në rezultat është kërë anullëm dolin e rejtë. 2-1. Ja, kërë anullëm dolin e rejtë. 2-1 për neve ka qenë. Minuta 60. Mirë, shkoj më tutje. 2-1 ka qenë rezultatit, në rezultat 3-1. Këthej edhe pak, se nuk e pamë këtë... Edhe është një rast... Ja, edhe para këti e kje edhe një rast. Para këti e kje një rast, se u zhytë e muhabet. Po? Në njerë vazhdojnë... Ama kjo është dëmtim i rënd, do të të... Këtu përshin? Jo, këtu vazhdojnë aksioni, është vazhdojnë aksioni. Ure mu me thonë që në që se na, në që se i marëm na arbitrat... Shka faullë normale e është i me dorë. Pa mirë dhe faullë normal. Pa nuk o normali, këthe edhe pak. Nuk o normali, si... Pse? Ti... Nuk më të themi normali, kjo faullë i qëllim, të është i njonit e i tjetik. Tu ka për plasi. Ka për plasi, është një përparësi cili veç referi cili ka pak vizione bënë këto edhe në qërë. Kjo është një plus për rëmë. Sharomi për opinion, sa e kërëshet një shkatë të sharu. është një faull cili po e shumë përparësi aty shifët edhe referi cili është në... Shkojmë atutje. Po?
Çka ndodh ashtu? Pozitë rregullt. Pozitë rregullt. Është kurdisha është përpara lojtarit, i cili për shembull portieri i Prishtinës. A ngritet këmba shumë lart para portierit. Shikon kurtishin ka shkon, nuk intervenon edhe është një. Do nuk merret kësaj loje rrezikshme. Ja çeni rrezikshme. Nuk ka një fat për Prishtinën ku lojtari qendërbrojës e ka përcjell. Mos ti shihen aty topi shkoi kënë gol, domethënë këtu faktikisht u ndroi gjithçka. E qartë. Tjetër? Pozicioni është edhe për 89-ën tash. Do të kthehet para se pasim. Është pozit. Pasu. A është? Pozit. E shohim. Tu kur pason kë. Lojtari mbron, jo po shihet që ka qenë. Duket se është pa më avancuar. Komën e koja është. Dëgjom, lojtari Prishtinë shihet jashtë avis kurse ai e ka vin në komën në vi. Faktikisht për mua është pozit ja shtoj. Mëre për ty. Po bosh pak më. Ashtu nuk është. Po në qëtë se referan? Unë jam një analist, dhe më thëmë që është edhe me sigurisë. Ja, Agim, shiko, është komën e konë vi, lojtari Prishtinë e së pakë nërë, është jashtë. Ai momenti milimetrik. Milimetrik. Tash mund nga bot, mund nga bot. Komplimentohet asistenti se e ka në të jamurin. Po pra, po të murë komplimente. Tash kemi edhe një pozicion tjetër, është loje... Që... Asë kjo nuk duke të bashkë offside. Kjo nuk është edhe njerë. Edhe kjo nuk është pozitja është loje. Edhe kjo. Nuk është. Edhe pse në rezultatin. Tu ka qenë 2-2. Është lojtari mbrapa atje lojtari. E mor lojtari. Kjo është gabim i rënd. Arbitri, arbitri do të thonë se sub me 3 pikë. Edhe pse kjo është. Domethënë dy raste 100% ideale për të shënuar. Dy raste. Për ndryshuar ka një ndeshje rezultati. Mirë ka prova këtu ndikojnë deri në rezultat. Mirë. Andikon këtë komisioni, lutem. Te komisioni andikon tash në Rivjersin te. Unë edhe mbaz asaj që edhe kam qenë prezent lojë, edhe kam shikuar lojë. Dy raste vetëm 100% që jemi dëmtu. Nëse edhe katër tjera. Nëse lyp dikush këtu, ndonjë gabim ose ndendim për gjykuacat, unë e thomë që nuk ka drejt absolutiki. Absolutisht nuk ka, sepse ka qenë i referim jashtëzakonisht i mirë dhe pensionë, mundet me gasu. Mare, qëre, i mirë, për për nadalin dy rase kur ndalohet. Agim, na peshojmë edhe në Evropë, qëfar pozita jashtë lojë lëshojnë, edhe nuk ka. Momenti për shama ati ka qenë vi, momenti ti nga ka thonë ka që flamur. Unë s'po thamë që herën e parë ka gabu. Herën e dytë nuk ka gabu, herën e parë nështë ka gabu, herën e dytë absolut. Unë po thamë që unë edhe na jem i vetëmi televizion, i cilë i bojmë qëto, edhe jem krenor për ata se qëfar kamera... Jo, qëfar kamera... Për ata, asli prej trenerëve nuk është i knaqër me analizën tonë. Nëse dëshirojmë, me ngritë cilësin, nga do t'jemi të drejtë për drejtë. Unë e pasurit në të Ansurit. Ansurit ko fajtë ma shumë këllë. Jo, kjo punë... Kjo, dëgjëm, nuk ka ma Ansurit. Është asistent i cili është i barabartë me kryesorin. Po, asistent me kryesori e merë vendimin. Po, a di kur e merë vendimin? Momentin që e shë gjyqtari, që nuk ka lidhje me pozitja është luaj, që është i bidhë, atëherë që në mund dhe vetë. Po në qëse është diskutabile, ajo është asistent, ajo është për mindimu, nuk ka më asur, për që atë edhe i thujnë tash të kanë dhru asistent, është i barabartë me referenës. Dhe me kështë, qëka të... Mirë. Lërësimi im është se Prishtina sot është dëmtu nga arbitri Ansor në bazë të incizimeve që përshim shojë. Kjo është evident, ka pas tendenca, por ajo betet në ndërgjegjën. Unë e thomë, profi që po dhëtë, nështëta o dëmtu dy mirë, po kur të shikojna raste tona në pjesën e dytë, sa raste kem pasur, do me thonë, dy po thotë bilbylin a katër. Do me thonë, ne kem pas shumë raste. Po ju nuk duke një ashtë lojë? Jo, ashtu të është, mirë po, ne në pjesën e dytë kemi lujë një ma ofanzive, ka mujtë me ndodhë, se e kemi njekur rezultatin, do me thonë, se ne nuk kemi... Po, pra të rësujë që nuk mujna me thonë që rezultatin ka ndiku. Paredin, për ta... Trepçen ku e ka dëmtu arbitri, kjo është... Trepçen nuk ka ndërë se Trepçen ka lujë pjesën e dytë, mrekullushëm, nuk muna me thonë në pjesën e parë, ne nuk kema ankesë të referë, në gjdo loj, unë e falenderohëm se nivelli referimit është nivell lartë, ne nuk duhet me gjithë gabime të referë, ne duhet si trenera me gjithë gabime të lojtarë tonë. Maj lartë të gjyshtartë, apo të nivelli lojës? Po kësha me thonë që... A jënë diku ata afë? Përgjëtsimat ma dhe kanë referimi, se krejtë bazohet referimit. Kanë presionet, normal që këtu loj derbi kam presion edhe lojtartë. Po tash, une besoj që i këta referë, që referojnë sëtë, nuk e bojnë me qëllimë. Unë besoj që aja Ansori me siguri i këta e ka bo pa dije,
se tash na kemi ndoshta edhe shumë alet që shohim televizion. Mirë, edhe këtu po duhet për justifikimi mirë, jo. Nuk e ka bën me qëllim. Duhet më kuni sinqert. Po ishim sigurt se e ka bën me qëllim ai. Duhet më qeni sinqert. Prishtina po, bra... është dëmtuar me dy. Po, o dëmtuar. Kjo që u pa. Edhe ato kanë gjen rast 100%. Edhe e kosh çoda e referve, unë e kam në valizë edhe moj në shtëpi edhe. Është Bujar Selima, është një ndër asistentët më të mirë në Kosovë. Mirë, mirë, lutem. Gabimin që ka bën, ne kemi përbërë sot. Po, tani diskutojmë cilësinë e tij. Tani kështu. Kemi bërë një farë analize është nëpërmjet edhe statistikave që i përcjell Federata e Futbollit të Kosovës, unë e kam plotsu post te Nuza që e ka edhe një penalti sot dhe del dy herë Krishnik Vule nuk e di pse. Tani 17 Kosumi, ka vetë ndeshje. 56 kartona të verë, 7 kuq, 9 penalti. Bajram Gashi, 6 ndeshje, 43 karton të verë, 2 kuq, 1 penalti. Ajris Hajdari, 6 ndeshje, 24 karton të verë, 3 penalti. Artan Tahirin, faktisht, ta e tash është Ajris Hajdari. Po, e tash. Ilir Shuljeta. Ku? Tartan Tahiri, është ai, tash është Heriz Hajdari. Po. 10 ndeshje, 44 karton të verdh, 1 kuq, 6 penalti. Shuljeta ka 7 ndeshje, 43 të verdh, 2 kuq, 3 penalti. Unë ju dhash edhe tabelat. Do me thonë e keni tabelin, kjo është tabela. Për të nxjerë, në 84 ndeshje, të zhvilluara mërënda 14 rathe, vinë 482 karton të verdh, që do të thotë në mesatare 5.7. Do më thonë gati 6. Tani vetëm të notën mesatare të notës, po më ndërë... Edhe notës, notës e nxirë. Notën mesatare në korelacion me numërin e kartonave. Numërin e kartonave. Do thotë, është referë maj mira i që i jep kartona, ka notë ma shumë apo ma pak. Ta shë kemi, 22 karton të kuqë. 22 karton të kuqë. Që konsiston? Tjetë drejt për drejt, ose dikush... Pas 2 të verdhe. Pas 2 të verdhe. Do më thonë, i kuqë drejt për drejt, federat paguat 200 euro, i dyti, i verdh, i kuq paguhet 100 euro. Kartoni i verdh nuk paguhet. Nuk paguhet se përndryshe mu pagu Federata Koxha Mirë i kështë fund. 32 penalti në 84 ndeshje. Çka thonë këto statistika? Po me siguri, me siguri se... A e damtojnë procesin e ndeshjes? Po sa, me pas... Gëllimin e lojës, ritmin e saj, ka shumë ndërprerje. Sepse nëse bazohemi që jënë 482 karton, edhe kënej 22, dhe me thonë 500 karton, 500 minuta në loj hupin. Në lujmë... 500 minuta hupin. Pak stilin e italian dhe lujmë, se edhe italian të manga dole lujnë edhe zhagisin lojën pak e sene, po... A e debelat? Prap, që këtë gjusëm sezoni por, që pirujmë këto statistika, unë besoj që gjusëm sezoni dytë, ka me qenë shumë ai ngarku me kartuç, edhe shumë ai ngadalcu. Pamera. Po, se që është presioni që më jonat moja. Po sa tani kishte Bundesliga sot sa karton? Në xhiron e ndeshje, në xhiro? Në xhiron e fundit. Po, ishte rreth 34-5 karton në 10 ndeshje që i bjerë rreth 3.4 ose 5 karton për ndeshje. Ajo shumë karton? Unë mendoj se këtu problemi te kartonat është koncentrimi i vogël te lojtarët. Do me thonë, koncentrimi për atë arsye vinë të reagimi i lojtarve deshte apo s'deshte, po vinë dejte kartuqat. Unë e thomë lojtarve që ofse është qëndrushmëria, që ofse është qëndrushmëria edhe kondicioni nivel të lartë, atër edhe koncentrimi është nivel të lartë, atër vinë dejte munges, dejte gabimet matë vogla, mirë po, niveli onë, kjo nivel edhe po vinë shpeshtu gabimet, deshte apo s'deshte koncentrimi për bëndë vetër. E thaj mirë ato, e thaj mirë, unë kom harru me nëzirë edhe note mesatare, sepse i kemi ja për ja, në korelacion me numrin e kartonove, kemi me faqë që jepë një pasyrë zonë, se kemi një ngritit të cilësis, edhe arbitrët të cilët kanë notën mesatare, matë nalë, kanë numër matë matë kartonove të dhonën, sepse kanë kriterin matë fërë. Smajtë, të gjiro kanë vetë në zirin fundë të zonit. Këto statistika, ti ke qenë refer vetë, ke djalin gjyqtarë, po e shojmë sa e prinë me 56 kartona të verë, masë shumë t'i ka. Të dhonën, jo të morën. Jo të dhonën, dhonën. 23 ka... 24 në duke t'i patë Hajriz Hajdari. Hajrizi. Do me thonë, tash, këta që po dalin, që japin masë shumë t'i karton të verë, e të kush, jënë pikrisht ata që në blersorë me notat matë ljarta. Kemi edhe të Nuza, kemi edhe të Hajdari katërshe, kemi edhe të Besforti katërshe. Do thotë këta, janë shumë strikë. Po në gjëmë, ndoshta janë pak ma tri edhe normal që unë... Jo, shë që janë tri, edhe? Po do, unë jam atë që jam edhe... Përveç Hajrizit. Një, ndoshta
që unë më shumë t'i kërkoj edhe për ty, nëse unë e thom që kartoni verdh është preventiv. Kartoni verdh është preventiv, sigur se të mjeku në shkoj, që ose shkon ma heret, te ebë diçka për me... Mendoj, edhe ajo është, na në qëse nuk të kishim kartonat e verdh, me siguri që do të kishim kartonat kush, edhe do të kishim edhe ndërprerje ndeshje. Ajo është, po, po thëmë prap, kartoni i verdh është një ama gjash për ndeshje, gati gjash për ndeshje. Me se të duhet tjetë në arsye, se ashtu. Nuk ku i kemi një. Po, na, une po thëmë që i prap, lojtartë e Kosovës... E kemi këtu ndimëm, Bejtullahu, një ndeshje ka 5 karton. Po, që agem, adem pëse, agem, pëse une po thëmë kartonat e verdhe. Pas një rast interesant me një karto që më falj. Në Austri, kur kam zhvillu ndeshje, e kam pyte referin, isha i lodhën, i stër lodhën, e kam pyte dhe sa ka. As ka full, as ka ka, as o s'ka në zeri mama kartoqë. Po dhe që t'i jepi për qashtu, ha? Tregoj një rast, në telefon, disa gazetarë më tjerën, Trepqa me statistika e ka kartonat më të ullë, do me thonë, une punoj në atë aspekt që kultura sportive të lojtarë të mi me qenë një vetë lartë. Nuk ka, dhe përsinë nuk ka shumë. Do me thonë, lojtarë jemë në gudzën të bisedoj mas faulit, mas kartonit duhet të kthejt të angazhohet me kundërshtarin. Për atë arsye, e morëm shembull pse në Gjermoni. Në Gjermoni kultura sportive është nivel të lartë, ku ne trenerët duhet të punojmë shumë në klube ku lojtari e prezenton veten, familjen, qytetin, shtetin. Këtu është një problem të na që duhet me punu ma tepër në kulturën sportive që të zvogliohet ky nivel. Nuk është vetëm Prishtina për të analizuar dhe Trepsha, kemi edhe shumë ndeshje të tjera. Mu, sa termini këmi kështu, po e vlenë, mu më pëlqeun, e vlenë, sepse ishte ndeshja bukur, kishte publik, kishte 4 gola, ndeshja derbi, bukur je ishte, ju uroj shumë suksesi, ju falenderoj që ishte të sonte me ne, smajlë, unë t'i edhe Bajrami që ndojmë edhe më tutje në studio, tani të ndërrua shikus, dhe të ndjekim raportin nga ndeshja Besa dhe Feronikeli. Pej, Besa kërkon të këndelje pas humbjes në javën e kaluar që pati në kryeqytet me Prishtinën. Kësaj radhe, ekipi Peja në priste liderin e tabeles, Feronikelin. Duke pas nevoj të madhe për fitore, Besa që nga filimi nisi të kërkon të shënimin e përsis dhe dominoj në fush. Rastin e partë të mirë, Besa e pati në minutën e 14, por tentimi Kastriot Regjes nuk përfundoj me shënim. Mysafirët patën rastin më ideal për të shënuar në minutën e 32, por Haziri, vetëm me portier, nuk arinti sjellë mysafirët në avantaj. Në anën tjetër, Besa prap ofër shënimit në përmjet Mazrekajt, por kulshin në portën e mysafirëve i sigurt. Pas 25 minutave loj, të dy skuadrat shkojnë në pushim pa gola. Në fillim të pjesë dytë, Kastriot Regja për paksa nuk shënon, duke qëlluar transversalin. Në minutën e 52, vendasit fitojnë penalti në këtë situatë. Nëzur Duraku gjuan nga pika e bardh, kol shqipret, por Duraku përfiton nga topi i kthyer për të shënuar për 1-0. Nga minuta 57, Feronikeli vazhdon lojën me një lojtar më pak, pasi qëndrim Krasniqi pas kartonit të dytë të verdh ndëshkohet me karton të kuq. Me pas Besa me dy mundësi ideale për të shënuar, por as Shoraj e as Papuqi nuk arrin të pushtin kolshin, në formë të lartë që me pritjet e ti mbajti ekipin në lojë për të ndjekur barazimin. Dhe 6 minuta para përfundimit të takimit, Feronikeli barazon rezultatin përmes një autogolin nga Asani, që shënoi në portën e tij pas një mosmarrveshje me portierin Neziri. Në ato pak minuta që mbetën deri në fund, Besa nuk arriti golin e fitores, kështu që takimi mbyll pa fitues, kurse Feronikeli ruajti pozitën e liderit. Një pjesë të mysafirëve i përcollëm, e afrum Ismaili pak më afër, këtu tani për të bisedu për ndeshjen Besa dhe Feronikeli, e pam raportin. Edhe këtu ka nota të mira, 4, 3 gjysmë dhe 3-she, kontrolor Mustafa Domi, Gent Snuza 4-she, e Jupi 3 gjysmë dhe Sekiraqa 3-she. Që ka për të diskutu? Këtu i kemë 4 raste dhe shofim që datë këna mujtë na me e shiku.
Kërkohet penalti ne, për Besën. Kërkohet një penalti që dhe për mund nuk ka qenë penalti. Ta kthejmë edhe njerë, dvinden edhe publiku. Do me thonë, a ka, a nuk ka kontakt? Këtu është ideja. Edhe pak. Këtu diku, kur t'nisë si shtyrja. Shiet thot që... Po pa e ka brynjart. Brynjart e ka, po thonë që ka edhe ka lujt me dorë, po une nuk. Po mui me shiku që ka lujt me... Nëse lunë me dorë... Këtu edhe her me lupë. Këtu e shojë ma mirë, që me lupë, këtu është. Ja, me dorë lunë në futbolisit besës, pas anë e masit të rëdzonë. Por kjo ka bryli në gratë këtina. Oshtë, oshtë, ofë, edhe për para tina... Qka sankcionën bryli në këtë pozicion? Qëre, në gjdo pozicion, pa marë parasysh bryli, a oshtë në mesë, edhe në që ose oshtë bryli, oshtë kartoni i kushë, edhe pa marë parasysh referat, edhe referat penalti. A ke bryli këtë? Une pëllam që prapë në bazë që saj që une përshaj, ma shumë ka shku për me mbrojt të ope se sa bryli. Po, që ose ka qenë bryli, oshtë penalti edhe kartoni i kushë. E pa, ja, edhe i njerë të lutëm. Kse edhe, ndimoj se oshtë detal shumë e rëndësi. Une edhe kam posë telefonata për qëta që ka qenë penalti. Oshtë detal shumë e rëndësi. Ta shojmë bryllin e futbolistit. Kjo puna e bryllit nuk është që e ka godit me bryllit. Shko. Ka kriju hapë shumë vetës. Shko, mirë. Po, bryllit e shkon të qafar. Oshtë pak dore hapur. Oshtë një rastin dëshim. Është dore hapë. Mos në sojë që për shifë do është rastin dëshë. Mirë. Në goshtë këtë me u përcaktu. Pa mirë. Me fatë ka pështu Ferën Mikeli. Tash. Për këtë offside. Qka o këtë mpytje? Anulohet goli për offside. Anulohet goli. Oshtë anulohet. Po di, po oshtë pozitja. Shlojë se e këna shiku bashkë me mba. Ja shika. Kër e ndë e kështë, momenti... Ja, është edhe një lojtarë për parë. Ferën Mikeli që në ta dy atje pak, dukër ma branda se sa ka strejo trejtja që e shënë në golin. Qo vesh të ta dy? Këtë është ta dy në mesë që në për njëri tjetërit, Ferën Mikeli dukët se e mbojnë loj. Në të të njerë në lukët, të këtë edhe në të lupat të pojës të parës. Lojtarë i cili kyqët edhe e jam gol, është gol i regull. Këtë dukët që është gol i regull, po dhe edhe nuk është pozit jashloje, kyqët gjatë gjujtit vi, edhe kjo është pozit regull dhe është goli regull. Pse ka të anullohet? Për shtë ta ka morë trash asistentë. Mirë, shkojmë atutje, në më dhënë dy situata, kjo të një gabim. Kjo është goli regull. Gabim. Ata dy e mbojnë njoj. Në më tohët desë. Në kemë dhe të goli regull. Po po. Edhe këtu pësën edhe asistenti Arbër Mërinës, Astrit Imami. Pse? Pa për shkak protestave. Norma protesta, sen edhe largon... Gjyqtari kryesor edhe për jashtohet. Me siguri ka pas një ofendim edhe ka largu. Pak me vonë... Nuk do të thot që gjyqtari ka bënë edhe tash duhet me ofendu edhe me shah. Normal, pak me vonë për jashtohet edhe Arnon Morina. Po, ose që, si e thonë ndryshe, edhe gjyqtari nuk duhet të dëgjoj gjithka. Se nuk duhet ka vinë edhe bitmet. Se atë edhe mund të nga të rëjë, mund të vjen nga të tifozi, mund të nga të rëjë, që është zërja si. Aty është shumë apër me nuzra, s'ka po s'ka të nga të rëjë atë. Lash mundësim për të nga të rëjë, nuk të thëtë pej që nga të rëjë, dike tjetër, po pra. E kjo është shumë diskutabile ku është? Që diskutabile? A është mrena apo jashtë? A është një penalti cilën për shumëll unë, është në vi, edhe unë e thëmë që është... Qysh vi? Osh në vi, apo jash viz, osh kontakti. Vija, a i topi për hirë mërënda, thash. Topi po, topi nuk ka lidhje. Topi mërët me i edhe me shkuat të portieri, po litor, kontakti me litori ku ka qenë. Ku e ka Zanafil dhe në kontakti? A përshën që e ka mërënda, krej? Po, mërënda përshën të ka referu penalti. Mërënda e ka. Mërënda e ka. Nëse o vija, pjesë e 6 metë që është mërënda? Po, nëse është vija, pjesë e 6 met. Mështë ta kishë e vërë, kështë mi thëmë, pëse se ka referu? Edhe pëse unë e këmë thonë gjithmonë, këmë thonë që nuk ka nevojsh doher me jabë kartonat verë dhe ku të penaltia. A, kjo është rrasë ku base dhe duhej i verdi. Pa. Këtu vazhdojnë... Oooo! Prend portieri, po më pas... Këtu protestojnë një tatë e këra një kjerë t'lipin ndërhyrit pari usë. Pse protestojnë pari usë? Në sigurin e t'lipin ndërhyrit. Ekzekutohet penaltia. Shohë. Emron. Duraku gjunë edhe... Nuk është gollë. Duraku arin i pari të topi. Edhe është gollë i regullës. Mirë. Patit tjera? Apo po përfëndë? Po, është edhe një kartoni kush për Ferën Mikeli. Kartoni dy t'i verë... Edhe Morina del jashtë. Me drejtë. Këtu del jashtë edhe Morina. Morina tani në stilin e përëmë.
ka prej ardhën. A është një start për karton? Të drejtë. Është me kartoni i dytë verdhë dhe kush është me drejtë? Po borbe për Xhi është aty. Se di pse pse nevrikosat ka shumë futbollistë i Feronikeli. Jo, jo të mendua, gjem, jo të mendu me barë dhe karton. Nuk e di, Feronikeli, shikoj sa çfarë pozite të mirë është në vendin e parë, po lum bukur. E kam lexuar dia dhe pardia më thanë se do të shkojnë në propozim se do të jetë edhe kartoni i bardhë. I bardhë? Ja, ato janë ideja të... Po mirë, ka ideja. Ato janë FIFA-s të UEFA. Ato janë ideja FIFA-s. Diskutu dhe puna e sprejt vet, vjet po u jetë su. Mirë shumë. Ajo për përjashtim përkoshëm, apo jo? Po, normal, jo përjashtim. Po mirë, ka dalë... Pra, po është ajo një... Daltonistat... Nuk do të thotë moqit, do të shkonë mi thonë me vrejtë, me gojë... Daltonistat si shojnë, daltonistat si shojnë, daltonistat si shojnë. Shojnë bardhë. Mirë shumë. Mirë, kthehemi studio para lajmërim edhe ndeshjen e tretë që u zhvillua sot, po ashtu pa fitues doli Drita dhe Trepça. Në stadiumin e qytetit të Gjilanit nuk ishin mbledhur më shumë se 300 shikues për të përcjellur ballafaqimin e Dritës dhe Trepçës. Në 20 minutat e parë, asnjëra nga skuadrat nuk tregoi lojë të rrezikshme. Të parat që patën rast për të shënuar ishin vendasit. Almedin Murati në minutën 21 gjuan nga distanca për nuk shënon. Drita kërkoi shënimin e përsisë edhe në finishin e pjesës së parë, por tentimet e Sërmaxhajt dhe Gashit nuk rezultuan efikase. Në pjesën e dytë, Drita hidhet në aksion, mirë po ekipi i Trepçës, gjatë tërkohës luante lojë defanzive dhe munduaj përmes kundërsulmeve të rrezikonte portën e ekipit Gjilanës. Në minutën e 73, baba e Trepçës tentoi nga gjuajtë e lirë, por nuk arrin. Takimi u mbyll pa gola dhe ekipet morën nga një pikë, por sërish mbetën në 2 prej 3 pozitave të fundit në tabelë. Në këtë ndeshje, kontrolori Ibrahim Deli Barzade i vlerëson treshin e gjyqtarëve me notën, po thuaj se maksimale. Maksimale. Se nuk mori kush, por katërshe. Edhe ne... Po, a do të thotë kjo vlerësimi ti që edhe katërshe mos gjeni asnjë rast? Për ta diskutu? Jo, për atë, po në lypëm rastis kishë pas kontestu absolutit kur gjo, sepse vetë edhe loja Drita Trepça, më unë po thamë që është, edhe kjo është një derbi i fundit, edhe kishin lojë fair korrekte. Ka disiplinë tani u kthye edhe ajeti, edhe Gjilanësit po vinë disiplinë edhe mirë shumë. Atëherë shkojmë në ndeshjen Hajvalia dhe Vllaznimi. Gjashtë ndeshje pa fitore pasi paraprakisht ishte duke e kryesuar kampionatin. Ky ishte bilanci i Hajvalis para ballafaqimit të kësaj xhiroje me Vllaznimin, që po ashtu në xhirot e fundit nuk kishte rezultate gjithasë pozitive. Megjithëse në xhiron e kaluar e kishte mposhtur Dritën. Takimi ndërmjet këtyre skuadrave nisi me lojë shumë të qetë. Hajvalia sikur studionte kundërshtarin dhe nuk lëshohej në ofanziv. Kurse Vllaznimi provoi të befasonte në minutat e parë me presion të lartë, por më pas nisi të tërhiqej në prapavi. Rastet për gol ishin të pakta, kurse momenti i parë që duhet veçuar është shënimi i mysafirëve. Në minutën e 26, një gjuajtje e lirë nga distanca e madhe doli të jetë vendimtare. Goditja e furishme e Liridon Lecit dhe reagimi jo shumë i mirë i portierit Bajrami bën që të shënohej një prej golave më të bukur në këtë edicion dhe Hajvalia mori kryesimin 1-0. Pjesa e parë u mbyll pa veçuar asnjë situatë tjetër të rrezikshme për cilën do bort. Fillimi i pjesës së dytë u karakterizua me lojë pak më të mirë të Vllaznimit, që kërkonte shënimin e barazimit. Rudi pati mundësinë e parë për udhëtuesit, por avdylja në portën e Hajvalis reagoi mirë. Më pas Hajvalia përfitoi nga dalja e Vllaznimit në ofanziv dhe pati mundësi të mira. Kapiteni Gëzim Gashi gjuajti bukur në këtë situatë, por Bajrami reagoi mirë në portën e Vllaznimit. Rasti më interesant i gjithë takimit erdhi në minutën e 89, kur përparim Islami i Hajvalis në tentim për ta larguar topin sa më larg, ishte afër shënimit,
pasi portieri Misafir Bajrami perceptoi gabimisht rënin e topit, që pasi u përplas në tokë, u ndal nga transversalja e portës së Misafirëve. Ky ishte rasti i fundit që duhet veçuar në këtë takim. Ha, është gola nuk ka gol që bëj fundi. Kem 3 raste. Mare, kem 3 raste, por ne kom një rrejtje shumë të madhe atje për Gjirim, a ke pavë që së fundi me Gjiru bashmirë. Si fusha, si vendi ku gjirohet. Mirë, hajde. Kes fusha, kes vendi. Shojmë kontrolori Zenel Qorej, 3 gjysmë dhe 3, po i shojmë edhe në ekran vlerësimin e ti. 3 raste, rasti parë. Është një pozitë që kërkojnë... Jo, së shkëtë edhe pak. Edhe, po së shijet. E ngritë të amurin, a shijet mirë që ku është kapitenja e valisë për njësët. Dhe të shkon tash, kapitenja e valisë. Mirë, mirë, tash të shkon tash filmin, dhe të shkon. Pa ndërkohat e situata mund të ndryshoj, që e ka bolë. Ku i ki mbrojtësin? A i teksit tash mbrinë të mbrojtësin? A i ka mbrinë, nuk ka lidhe me pozitë. Nuk ka lidhe me pozitë, jashtë se këna shiku 2-3 herë. Ja, pa qëfare. Jo, jo, nuk mbindë ke, nuk mbindë, lutëm. Ma mirë është me shpe blërësu se këtë njërë, po qëllit vonë. Êshtë një vëllë? Ndronë situatët. Që i dha topi 300 në orë që së mu të e me ndru situatën? Tu kartoni verë, dhe? Bo, kartoni verë, me drejtë, mirë. Dhe dhe gjujtë e lirë. Edhe në fundë kjo rast i interesantë. A, kjo ishte interesantë. Hop! Por veç e borë një kapim këtu kështë dhe duke shënu autogol. Të topi po delë të qetë më pas. Va. E ta sa ka qenë brenda? E dhe të këthe ta ka qenë brenda? Asë gjo se... Normal, kina bisedu edhe ma ere që topi mundet të portjerë mundet me konkret mrena me mbaj topi jashtë, po topi me qenë jashtë vizë e ta shme lupë, është ta pak ma lete kena me po të rësishme që është jashtë vizë po edhe pse nuk shifet mirë Gjori portjerë ku ka konë siklet shumë siklet topi po dilë të piporte saj për pak me shënu autogol po prap menqëria atina që ka hymë mrena dhe topën e ka mojt jashtë. Mare, menqëria ati... Menqëria ati u po filim. Nuk u po bashkë një. Menqëria ati, ko që e ka cikletu edhe genci. Për që ata është edhe portjeri dytë apo i treti i Vllaznimit. Dytë i bati Muaziri është... Mirë, kjo është ndesha i Valia dhe Vllaznimi. Ikim në takimin Drenica dhe Ferizaj. Se përsodhën Ferizaj në gjatë javës në të cilën futbolistët e kësaj skuadre e përkosisht bojkotuan stërvitit, u pasqyrua në takimin e kësaj xhiroje për ballë Drenicës që u zhvillua në Skënderaj. Fillimi i takimit ishte i qetë, kurse me kalimin e minutave Drenica nisi të fitoj teren duke tentuar të afrohej shënimit. Mirë po, për më shumë se 20 minuta nuk pati raste që duhet veçuar. Mundësinë e parë serioze Drenica e pati në minutën e 28, kur Besart Dushi goditi mirë nga distanca, por portieri Misafir reagoi mirë në portën e tij. I njëti futbolist të ndoj të shënonte edhe në disa gjysme raste, kurse qëllimin e arritin e minutën e 39. Pas ju shërbyen nga Ruhon Fonici, Dushi gjuajt i fuqishëm, mboshti portierin Misafir dhe Drenicës i dha e përsin 1-0, pak minuta para përfundimit e pjesës së parë që u mbyll me këtë përsi minimale. Në pjesën e dytë Ferizaj ishte më interesuar për të shënuar duke e kërkuar barazimin, por edhe Drenica u tregua e rrezikshme në disa situata në përmjet kundër sulmeve. Në minutën e 29, Misafirët tentuan të shënojnë në përmjet Gëzimrusit, por nuk e arritën shënimin. Në anën tjetër, Drenica në minutën e 55 ishte shumë afër dy fishimit të rezultatit. Krishnek Lushtaku paraboloi portierin, mirë po ndërhyrja e Idrizit ishte vendimtare që Ferizaj të shpëtoi pa pësuar golin e dytë. Në VM, Ferizaj tentoi edhe në disa gjysme raste, por Drenica ditë se të mbronte e përsin minimale dhe në fund mori fitoren që ja përmirsoj plasmanin në tabelë. Atëhere, në këte ndeshe, kontrolor ka qenë Shemsi Humoli, 3 gjysmë, 3 dhe 3 po eshinin në ekran. Dy raste, he? Dy raste. Jënë të kopjalitëve? Jo, është po për hirë të opinioni duhet me të regu që nuk janë që kanë diku di shkanë rezultat. Apo në... Pozicioni është lioje. Jëtë këthejet pak? Këthejet në që se mundë, veç të dhoni atopit, veç atë moment.
Edhe pak. Jo, jo, ja, mos, ja, mos, ja, mos, ja, mos, ja, ja. Ne po na vim mos xheru bile edhe më shumë. Ha, më ishte edhe më shumë mos xheru. Me ik. Se nuk po shihet ti futbollist tëra. Opo, çka është ky që e mban loj? Ky knej. Po është lojtari i Drenicës i cili është më përpara se ai. Më përpara. Ah, tash ku shoh më përpara problem. Mos e soi naçë e kna po, e kna kthy. Ora, unë të e bam marr burr. Po, situatë, po gjë e kuklavitu, sepse na po e shojmë këtu, po kur... Me pas me aqit një vip, të kishim pas edhe pak maqel, të kishim pas edhe pak maqel. E, me ko maqel po? Kishim mujt me vrejtë edhe të. Po në pas saj, në po shumë qërë. Që, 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 Osh kuçi, osh ti kuçi më bro. Kthe, kthe edhe ja drutë. Mirë, shumë, a shumë bukur. Mirë. Osh ti parë. Mirë, tash po bin na dhon. Pse jo? Po, a pse sa mundet me na nimu edhe? Po bro, po bro. A të fortë vegimi, vegimi me bardhishin, të fortë. Si do mos vegimi? E kem edhe një rast sa për hir të gjyqtarëve me ju tregu që nuk bëhet kjo, nuk referohet kështu, çka ka referuar, ke? Pse? Jo, shiko, e referon faul. Por e përsërit prap kornere, nuk di pse e ka bëhë këta. Oh. Hajde dhe e shikojmë? Ja, që e shikojmë, qëta. Por, le të shkonë në film, le të shkonë në film që ka ndodhë. Që ka ndodhë, e në nadut me pa që ka ndodhë? Po, që kjo masë zahaj, veç. Ta shpeja pëshaj që du të ekzekutohet kornea? Prap kornere. Mirë. Që është gabim. Ky pyet shpjegon aty, nëna s'pe marrin vesh. Kthej edhe një herë lutem. Deshën nuk e ka ndërprer para se më u ekzekutu korneri, por pas ekzekutimit. Kthej edhe një herë. Shumë bukur. Jo, jo, korne ku ishte. Korne, çdo të fundit. E tash. Ky. Tash le të shkon normal filmi. Shihet se nuk ka ndërprer para ekzekutimit por pas. Aha, aha. Këtu e çka lejtar. Është normal në kafafitje, në shtymje mes lojtarëve. Jo, po. Po, po, shikoj atë dorën, le të gjuhet. Jo, do të Po, momenti që ka referu. Momenti që ka referu. Këtu duhet me kohën ose faul. Ose faul, ose penalti, ose... Jo me përsërit me kornet. Po pra, e qartë, e kuptum. Shkoj ma tutë, s'ka skim, shkate kjo. Ndeshi, edhe ndeshi e fundit, që është dhu ditën e premte, Istogu dhe Llamkos Kosova, do të ndjekim raportin dhe kemi një rast të diskutojmë. Istogu dhe Llamkos Kosova e nesën shumë furishëm takimin e parë të xhiros së 14, pasi të dyja skuadrat kishin nevojë të madhe për pikë, nga se vinin nga disa rezultate jo shumë pozitive në xhirot e kaluara. Që në sekondat e parë të këtij takimi u pa se do të kemi lojë të hapur dhe mysafirët kaluan e përsiçë në minutën e parë me shënimin e Labinot Osmanit që realizoi pas gabimit të mbrojtës i Dervishaj. Istogu nuk u step, por e kërkoi shpejt barazimin dhe menjëherë në aksionin pasues ju ofrua ndjeshëm këtij qëllimi. Por gjuajtja e milicajt u prit nga Tahirin e portën e mysafirëve. Më pas të dyja skuadrat patën nga një gjysmë rast, kurse goli i dytë erdhi në minutën e 16. Sërish autori ishte Labinot Osmani, që pas një veprimi të mirë personal arriti të shënonte për 0-2. Prap, sikur pas golit të parë, Istogu më njëherë në aksionin pasues tentoi të shënonte dhe sërish nëpërmjet mark milicajt, por as kësaj radhe goli nuk u arrit. Sidoqë të jetë, nga rivënja e këndit në vijim, Istogu e arriti shënimin në përmjet Suat Saliagicit, që kështu në minutën e 17 realizoj për 1-2. Më pas, erdhe një periudhe qetë, kurse në minutën e 27, mysafirët sërish afër shënimit. Mbrojtësi Arbër Prekazi gjuajt i bukur nga një distancë madhe në këtë ndërprerje, dhe vendasit i shpëtoj transversalja. Loja e hapur vazhdoj tër pjesën e parë, kurse në minutën e fundit e kësaj pjese, mysafirët sërish ju afruan maksimalisht shënimit. Pas një aksioni nga ana e djathtë, Dior Zabërgja, gjuajti për kësaj radhe shtylla pingullë shpëtoi vendasit. Ky ishte rasti i fundit në pjesën e parë. Periudha e dytë e lojës ishte tërësisht ndryshe. Vendasit sulmonin në kërkim të golit të barazimit, por mysafirët kishin ndryshuar strategji dhe tentonin të arruanin rezultatin. Pavarësisht disa rasteve të Istogut, rezultati mbeti i pandryshuar dhe në fund Llamkos Kosova e arriti fitoren e parë si mysafire këtë edicion. Këtu ka qenë kontrolori Isa Mustafa, por jo kryetari i LDK-s, po Isa Mustafa, kryetari shoqatës së gjyqtarëve të futbollit Mitrovicës, dikur ka qenë. Dhe tre gjysmë,
Un paralemrova, niras diskutabil, Bajrami tha 2 kam gule 3. Pse 3? Se 3. Duket që ashtu i kena fillim i kena gjet 3. Mirë shojmë rastin e parë. Është një rast, rasti i parë është ku kërkojnë vendas penalti, për bindin të më nuk është penalti. Situatë ku janë. Sepse është situatë e po jo lojtar të afër dikun ka kasas 20 cm. Ja shkoj. Morë me çfarë do të më tranë konkret, janë afër, po pe prek me dorë më shumë. Po nuk është qëllimi i dorës sa kem çerë. Çerë çta, shikoj kem çerë. Çerë. Edhe lojtari dyt. A çike me dorë dragushës është. Shikoj dorë. Nuk është dragushë. Dora po hapet. Dora po hapet. Ky është problemi. Op. Penalti klasike. Sinqerisht po? Po, sinqerisht po? Penalti. Ka gol të anulluar për vërtetë. Penalti. Tash pse anullohet gol? Është një rim, është pozitë, thon pozitë ka jashtë loje, po në bazë asaj që e kena pak. Çto? Ja. A bën me ja, ja, ja. Nëse mundesh me avyt me këtë mashum. Hajde me lup. Me lup ajo pjesa atje. Ja, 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 mëna po mat prej vendas. Onside është. Pa, nuk është. Nuk është ofsajt? Nuk është. A i 4 që i përmdu këtë si përmën një ojtë. Nuk është ofsajt. Bile dhe ta futbolet të stodhë, pak që ditën, pak që ditën kërë në ljohet golli. Tani? Kjo është një devijim që këna bisedu edhe marëm, që ose shkon në kërëzit golet, devijim i cili përshamë dy durti që të jeshtë trupës e, kjo është një penalti i lezike. Këtu ofër nuk është. Jo, jo, ta shikon. E shofim na... Mbryll nuk ka penalti, se nuk ka përdoj... Jo mbryll, aje ka qitë dy durët, e ta shqe karu. E shofim se kur është gjytja lirë, që shkon gjyqtari i thotë, s'ka dora, s'ka pushë, normal që është dora është ajo. Faktikisht duhet dora me qenë e kamë. Aje që mla përshtypje shumë, si kisha 6 metra për burë. Shë që arë koha sprej. Sprej? O, mu përdojë sprej. Cila? Mire ki se spreje ka qenë ndoshta që 10 vite të vundit një sendi më qilum që ka existu. Edhe kartoni i barë, pa vjenë, ma në fond. Kjasin për 3 kartona, shumë bukë. Adhe mëse kartoni i barë? Mësë mi thonë atina, mëse bëk ta sene, pa jam kartoni i të regon që e ki vrejtën e barë e ki. Vrejtën e barë. I barë, ja? Bisedohet tash, a do të pranojmë UEFA dhe FIFA, nuk di, po bazë shkrimi... Mirë, lefdat ku e mërë të barë, dhe të ka zbarë një kompliment, pa ka zbarë të tyrë në gjyshtarë. Shumë për gjyshtarë ka me konë se kanë mi bërë 3 kartuna. Tash të dhe 3 tjerë gjashtë. Smaj, falimderit që ishe sonë të mene. Falimderit të mene. Dhe tani do të kalujmë, berem shka o rrada. Lista e realizatore, jo, lista e realizatore pas jave se 14, për pelqen federata, jashtë zakonisht mirë, po imba statistikat për gjitha detajet. Por tani, shikojeni, 12, pse 12, sepse janë me 4. Dhe që diqysh nuk u bëke me nda, sepse kish 4. Milica është me 8 gole, Regja 7, Osmani 7, Lushtaku 6, vjen Kurtishaj 6, Guraziv 6, me 5 janë Zeneli i vetmuar, vjen Peci, Shala, Hamidi, Dajaku, Karauda me 4, ndonë se mundet edhe ndo një syresh me qenë që unë nuk logarita pak ma poshtatje. Por si të qofë, lista e realizatorëve është kjo pas qave se 14. Por, qka po bëhet ligën e partë Kosovës? Rivalitet shumë i madhë për kush futet në Superligë. Disa skuadra po e ndjekin kësnimin në Superligë, befasi ka qenë barazimi i lapit këtë zhiro që nuk ka arritur fitore në teren të vetë. Ndaj përsh Kosovës, në të fëjmë rezultatet. Ta përpak si një stemi live news. Në të farë forme? Po mirë, ta shpejshojmë rezultatet pas rezultatet, kalëzaj. Okej. Gjiroja 13 për ndryshë është ndikën e parë, Liria Balkani 4-1, Lapi për Kosova 1-1, Ulpiana Ravecin 1-2, Dykuriku Kjeku 2-0, Gjilani Vlaznia 2-0, Deçani Kosova 1-0, Lepenci Ramisa Diku 1-1, Dugazini Flamurtari 1-1, interesant, asë ndikën e parë s'ka pas fitues të djeleve, si Superliga. Mos lu një djeleve. Gjilani tashme është kryesuës i tabeles pas barazimit të Lapit, ashtu si Lapi dhe Liria kanë nga 28 pik, më pas gjenë Keku me 25, Flamurtari me 26, jo po Flamurtari me 26 e Keku me 25, pastaj Dykuriku me 22, Fushkosova është e 7 me 20, pasojnë Ramisadiku me 19, Raoveci me 19, Dukagjini ka 16, Kosova e Deçani kanë nga 15. Në pjesën e 2 të tabelës, jo kemi pjesën e 2, 16 skuadra, Vlaznia 14,
Ballkanit 13, Lepencit 8 dhe Ulpiana vetëm 2 pikë. Pozitën e fundit. Tash e do ta pjesa e nesër. Nisën live news. Lajmi ndërkohë që vjen. Ah, lajmi fundit. Lajmi fundit. Njazi Jupit. Arben Krasniqi, trajner më i suksesshëm i Sigar Prishtinës, tani ka mbërritur në Riad, ku ka shkuar dhe do të jetë prej nesër kryetrajner i skuadrës El Hilal. Është kampione shumë fisht, shkon për të sprovuar dhe Milan i gëzuar që mund të ofertë nga ajo pjesë Krasniqi. Është i pari trajner nga Kosova që del jashtë. Ne po marrim, ne kemi vetëm një eksport, por këtë do të na ndihmoj mjaft. Edhe shkumja e Arbenit atje sepse do të promovohet basketbolli i Kosovës dhe të tjera. Një lajm sa i gëzueshëm është edhe i pikëllueshëm që nuk pati vend këtu për të dhe u desh të shkojë në El Hilal të Riadit. I urojmë shumë sukses e tani janë konfirmimin që kanë mbërritur atje. Shpresojmë të ketë sukses në klubin e tij tri. Çka thënë në fillim? Vazhdojmë me futboll. Çka thënë në fillim? Po ndërprerim me basketbol. Diçka femrat diçka e kanë futboll. Luajnë futboll, është mirë. Edhe pse nuk përzihen shumë prej mediave, luajnë futboll. Sot e kanë përfunduar pjesën vjeshtore të garave, do të shohim rezultatet e xhiros së fundit të vjeshtës. Prishtina Visioni 0-2, Mitrovica Llapi 3-0, 13 qershori Kaçanika si 5-0. Një rezultat nuk i kemi 8 skuadra në ligën e femrave, jo vetëm 6. Dhe pas 9 xhirosh Prishtina përkundër kësaj humbje në xhiron e fundit vazhdon të ketë lidere me 18 pikë. Pasohet nga Mitrovica me 15, 13 qershori 15. Intelektualet që vinë nga Gjilani dhe mbajnë emrin e tifozëve të dritës kanë 13 pikë, Visioni 13, Llapi 4, Kosova e Prishtinës 2, Kaçanikas ja me vetëm një pikë. Interesant, Kaçanika ka dhe klub femrave, ka dhe ligë femrave, kurse stadiumi është Prish. Pse? Pse e vendimi komunës, nuk e di. Vendimi komunës ta prishin një stadium? Komuna ka marrë vendimi e kompenzuar sytimin. Cili ka tradite, cili ka historinë. Dhe ku e kanë zhvendosur? Lepen që luan Ferizaj për Kaçanikasën, më duket ato ta luajnë Ferizaj ndeshjet si vendos. Po, mas mirë me lut ndër Palma. Ato rruga që i kanë po Palmat. Ta atëherë apo kanë handball tash. Po. Do të shohim rezultatet e xhiros së 7 të Superligës së meshkujve në handball. Nëse janë të gatshme, besoj që po. Apo kemi ligën e dytë fillimisht futbollit. Mersati ka punuar. Iliria Drini 5-3, Behari Opoja 4-1, Minatori Leshani 0-2, Lugu i Baranit luftëtari 1-1, Rilindja e Kosovës, Vicianum 2-2. Kjo devon, nëse është njëti klub, ka që vetëm Rilindja, ta që pas ka shtu dhe e Kosovës. Grupi B, Beslida Kaolini 0-2, Vjosa Ardhmënia 6-0, Rinia Tefikçanga 5-1. E tash jemi në handball, Superliga e meshkujve, Xhiroja e 7, Vllaznimi Samadreza 31-37, Kosova Zhegra 31-29, Drenica Besa Familja 13-29 dhe Prishtina Kastrioti 35-32. Mundesh me marrë edhe në shpi. Besa lidere 14 pikë, pasohet nga Prishtina 12. Kosova 10, Kastrioti 6, Drenica 4, Zhegra 4, Samadreza 4, Vllaznimi pa pikë akoma në pozitën e fundit në tabelë. Po, para se të ndjekim raportin, themi se shpeshherë mysafirët habitin dhe i marrin mikrofonin. Ose ngatrohen diku në studio. Pra mirë. Do të ndjekim kronikën nga ballafaqimi ndërmjet Prishtinës dhe Kastriotit. Pas aktivitetit të reprezentacionit në mesjavën dhe fundjavën e kaluar, Superliga e Kosovës në handball për meshkuj ka vazhduar këtë mesjavë me takimet e xhiros së 6, kurse fundjava solli ballafaqimet e xhiros së 7, në të cilën ndeshja derbi ishte përballja ndërmjet dy skuadrave që dikur luftonin për titullin e kampionit, Prishtinës dhe Kastriotit, të cilat këtë edicion kanë mbetur disi në hijen e Besës. Ballafaqimi i zhvilluar në kryeqytet dha lojë mjaft interesante dhe u përshkrua me shënime të shumta. Në pjesën e parë, Prishtina fal lojës më efikase në sulm, ishte ekipi që e mbylli këtë 30 minutësh me 2 gola e përsi, 15-13. Lojë tetë efikase vazhdoi edhe në pjesën e dytë, gjatë të cilës u shënuan numri i madh golash, 20 për Prishtinën e 19 për Kastriotin, për të finalizuar kështu rezultatin përfundimtar të këtij takimi. Prishtina 35, Kastrioti 32. Për Prishtinën kjo ishte fitoria e 6 nga 7 xhiro dhe ka vetëm një humbje të spësuar nga Besa. Kurse për Kastriotin ky ishte takimi i 6 dhe humbja e 3 ka shi 3 fitoreve sa ka marrë deri tash.
Përveç meshkujve kemi edhe rezultatet e Superligës së femrave në handball. Prishtina Samadreza 35-17, Istogu Trepça 30-21, Shqiponia Drita 36-30, Vllaznimi Kastrioti 17-37. Vllaznimi s'po ja don as te meshkujt as te femrat në handball. Duhet punojnë shumë për të këndelur, për të kthyer namin. Në tabelë, se do qoftë tabelë nuk e në 6, shumë keq në pozitën e 4. Kastrioti është i pari me 14 pikë. E dyta është Kosova me 12, sa ka dhe Prishtina në pozitën e 3, më pas Vllaznimi dhe Samadrexha në pozitat 4 dhe 5 kanë nga 6 pik, sa ka dhe Shqiponia në fakt në pozitën e 6, Drita është 7 me 4, Istoku ka 2 pik dhe Trepça është në pozitën e fundit pa pik të fituara. Mirë, dalim basketbol, e dham lajmin. Lajmi i ditës, Arben Krasniqi në El Hilal të Riadit, ati ku ka punu treneri i tashëm i Sigar Prishtinës, Sabit Hoxhiç, i cili i thot Arbenit shko, nuk do të pendohesh, është klubi i madh i organizuar. Mirë, shohim se pak si do të shpresojmë se ona financiare do të jetë në nivele shumë të lartë për të. Shpresojmë. Of, Riad. Mirë shumë. Shohim rezultatet e kësaj jave të Superligës së Kosovës në basketbol, për të parë se si kanë dalë ekipet. Dhe pastaj do të dëgjojmë edhe një raport që na vjen nga kolegët e televizionit Dugaxhini. Peja Kosova e Re Bashkimi 107-84, Besa Vllaznimi 67-64, fitore e ngushtë e Pejanëve në duel me Gjakovarët, Sigar Prishtina Kastrioti 121-76 dhe Trepça Golden Eagle Ylli 90-75. Në tabel kryeson Sigal Prishtina me 14 pik, Peja është e dyta me 13, sepse ka një humbje nga Sigal Prishtina, e treta është Trepça me 12 pik, vazhdon Kosova e Re Bashkimi, Vllaznimi Golden Eagle Ylli, Besa Kastrioti. Të ndjekim raportin e Kreshnik Arifit nga ndeshja Peja dhe Bashkimi. Basketbolistët e Pejës me fitore përmbyllën fazën e parë të garave në ETC Super League. Në ndeshjen kryesore të gjirës së 7 elitës së basketbollit kosovar në palestrën Karagaç, Peja shënoi fitore bindëse në duel me Bashkimin me rezultat 107-84. Skuadra prizrenase vetëm në 10 minutën e parë ishte rivali i denjë për vendasit, pasi në vazhdim basketbollistët verdhezin dominuan tërësisht në parket për të shënuar fitore me 23 pike përsi. Që sa loj, shtu përna ndohë fillimi të jeti dërë, po duhet fillojnë që lënë më mirë pej fillimit, pej që pej minutis parë. Po prapë, po që kemi ekip, kemi fanëtorve, jemi më të mirë dhe dëmi më rezultat pozitiv. Realisht kjo është dukshme, do më thënë, loj pas loj, po arrim, gjullojmë, do më thënë, të shkojmë në atë nivelin ku duhet jemi. Thash, ka qenë në fillimi vështirë, sepse kemi filluar se vitet me vones, përforcimet kanë ardhur me vones, edhe kështu që nuk kemi qenë komponuar. Po që, thash, Peja do të tregoj veten loj pas loj, sepse jemi duke u kthyer në formën edhe fizike edhe taktike, do më thënë. Nuk i lejoj Pejanëve që për asnjë moment të kësaj periudhe të lojës të krijonte përsinë rezultat. Kështu që 10 minutë që i paru përmbyll me rezultat të barabartë 26-26. Me gjitha të në vazhdim në qerekun e dytë, basketbolistët e PS dan nga dal filluan të kryojnë e përsi në rezultat, kështu që në pushim në mes të dy pjesave, vendasit shkuan me përsi prej 13 pikeve, 55-22. E përsin të cilin e kryuan gjatë pjesës e parë, basketbolistët e PS e theluan në vazhdim, duke ju falendëruar dyshës Moçnik Shaptawish, të cilët mjeshtrisht organizonin sulmet e vendasve, e si gjithë një. Në nivel të detyrës të skuadra Boris Kurtovic ishin edhe Drilon Hajrizi, Alban Veseli dhe Gerti Shima. Rezultati pas 30 minutave loj ishte 80-59 në të mirë të PS. Diferenca prej 21 pikeve pas 3 periudave ndikoj që qereku i 4 të shëndrot në formalitet, ku në periudën e fundit basketbolistët e të dyja skuadrave më shumë ishin të interesuar për t'i përmirësuar statistikat e tyre individuale. Në fund, Peja 107, Bashkimi 84. Basketbolisti më efikas në fitoren e Pejës ishte Sloveni Jan Moçnik, i cili realizoi double-double prej 25 pike 12 asistime. Tet i disponuar për lojë në ekipin vendas ishte edhe Samin Shaptawish, i cili po ashtu pati dy shifror të dy fisht, ku përveç 21 pikeve të shënuara pati edhe 12 asistime. Në përballjen së shtunës edhe tre lojtarë tjerë të Pejës shënuan pik dy shifrore. Drilon Hajrizi 20, Gerti Shima 17 dhe Alban Veseli 15. Në anën tjetër, në rallët e Bashkimit më efikas ishte amerikani Spencer Dixon që shënoi 28 pik,
Për drisa, ish antari PS, Endrit Hysena Golli, ndeshe në përmbyllin me 20.8 kërcime. Për ekipin e PS, ishte ky testi i fundit para ndeshjes e gjirës e 4 të Ligës Ballkanike, ku Peanët të martën e ardhshme udhëtoi në Bullgari për të përballur me ekipin e Rilskit. A, në rolin e shikusit po pyet, pse nuk e transmetuan ndeshjen, a? Jo, jo nuk e transmetuan, për shkak se është një sjarim duhet të japim. Radio Televizioni 21 ka para parë që ndeshjet kampionale të Kosovës, të cilat zhvillohen ditën e shtu, terminin e ka rezervu deri në garat e play-offit në titullin kampionat atë ku përcaktohet në orën 20. Por Peanët këtë herë nuk kishin të disponuar të luajnë në orën 20, kështu që nuk mundin të transmetojmë. Në anën tjetër, po bëjmë përpjekje të vazhdueshme që ditën e martë nga Bullgaria, nëse na çojnë sinjalin, ashtu çfarë ju dërgoni në televizionin 21, do ta transmetojmë. Jo nëpërmjet linkut në internet. Do ta transmetojmë ndeshjen me Rilskin. Por konfirmojmë se tani na vjen edhe raporti i dytë nga Krishnikarifi, nga ndeshja Besa dhe Vllaznini. Skuadra Besës ka shënuar fitoren e dytë me radhë në elitën e basketbollit kosovar. Pas triumfit në gjirën e kaluar kundër Kastriotit në Ferizaj, në kuadrët e gjirës së 7, Besa në palestrën Karagasni në ndeshje mjaft dramatike dhe interesante, e mposhti ekipin e Vllaznimit me rezultat 67-64. Si që tregon edhe rezultati për fundimtar, ndeshja ishte e barabartë që nga fillimi e deri në fund. E pikërisht një gabimi për forcimi të ri Phil Brooks, të cilin e shfrytëzoi Arjan Çallaku, bëri që Besa të realizon fitoren e dytë me radhë. Në sekundën e fundit për 3 pike ka tentuar Mario Hadžić, e gjakovaret pretenduan që Sami Hajzeri ka prekur harkun dhe që pike duhet të pranoshin, e me gjitha të këti mendimi nuk ishin gjyqtarët. Basketbolisti më efikas i Besës ishte Amerikani Patterson, i cili realizoi 23 pikë. Playmakeri Oman Shanën kontriboi me 18, për drisa Arjan Çallak në ndeshjen ndaj Vllaznimit shënoi 11 pikë. Në anën tjetër në radhët e Vllaznimit u dalluan treshja Hoxhiç, Azemi, Hadžić. Dino Hoxhiç kontriboi me 21 pikë. Ish basketbollisti i Trepçës Besnik Azemi shënoi 18, për drisa Mario Hadžić ndeshjen e mbylli me 14 pikë të shënuara. Në kuadrët e gjirës së 8, Besa ballafaqohet me Peanë, për drisa Vllaznimi e pret një udhëtim të erët i vështirë në kryeqytet, ku do të takohet me Sigal Prishtinën. Folim për basketbollin e meshkujve, tani rezultatet e femrave: Kastrioti Bashkimi 55-84, Kosova Penza 32-71, Trepça Golden Eagle Ylli 52-59 dhe Sfera Prishtina 15-163. 128 pikë dallim. Ndeshje se jo më hi. Prishtina është lidere e Superligës së femrave, 10 pikë, Golden Eagle Ylli po ashtu ka 10 pikë. Pasojnë bashkimi Penza me nga 9, Trepça Drita 6, Kosova 5, Kastrioti 4, Sfera 4, Kastrioti 2, Rauveci 3, 11 skuadra, 2 Kastriota, 11 skuadra, diçka nuk u pas në rregull. Volejbol Superliga e Meshkujve, Drenica Rukolli, Prishtina 3-0, AS Vushtria Besa 1-3, Tiranda Gjimnazisti 3-0, Ljuboteni Ferizaj 3-0. Në tabel, prind Drenica Rukolli me 21 pik, i dyti është Ljuboteni me 18, Ferizaj ka 14, Tiranda 13, Besa 9, Prishtina 5, AS Vushtria 4, Gjimnazisti pa pik. Volejboli femrave, Prishtina Kosova e Vushtris 0-3, Kastrioti Drita 3-2, Drenasi Skënderaj 0-3 dhe Flaka Universiteti AAB 0-3. Skënderaj 20, Kastrioti 18, Drita 16, Universiteti AAB 11 pik, Kosova 8, Drenasi 7, Prishtina dhe Flaka me nga 2 pik në 2 pozitat e fundit në Superligën e femrave në volejbol. Trepçaj Valia, Vllaznimi i Stogu, Ferizaj Drita, Llamkos Kosova Besa, Feronikeli Prishtina, ndeshje derbi e gjirës. Që mund tjetë përcaktuse dhe për titull kampioni, sepse ka mbetë edhe një javë pas kësaj dhe Drenica e Trepçaj. Çka t'ju themi shikues? Ultimet fshtira të 89-të edhe të Prishtinës. Marë shikues, çka t'ju themi? E përfundojmë misionin e 701. Mirupafshim.